Zyra Istrefi ju thatë se në sektorin privat çështja ose gratë në sektorin privat janë në një pozitë më të favorshme, kështu nëse nuk gaboj ma elaboro këtë se kjo duket interesante. Shembull, pa kush ka mundur ta di se në sektorin privat është gruaja është avancuar. E vërtetë, sidomos në gjeneratat e reja, meqense unë mbuloj fushën e ndërmarrësisë dhe të startupeve, pra të bizneseve fillestare, në 3 vitet e fundit ka një trend të rritjes së grave që vinë me ide të reja inovative për të aplikuar në inkubator të bizneseve të ndryshme. Që i prinë këtyre bizneseve, po. Që i prinë. Dhe në dy pra ciklet e fundit që janë bajtur nga Venture Up, mbi 60% e pjesëmarrësve ishin gra, që mendoj se nuk ka ekzistuar 5 vite më parë ky trend. Dhe këtu janë vajzat të reja të cilat të habisin me idejt inovative të tyre, me profesionalizmin e tyre dhe me mendësin e hapur të zhvillimit të një produkti të cilin mund të krahasohet edhe në shtetet e zhvilluara mjaftë mirë. Ndërsa sa i përket pjesës së statistikave, nëse marrim si përqindje, nuk është se Kosova qëndron shumë keq raport me qoftë edhe në shtetet e zhvilluara. Në Kosovë 11% e grave janë pronare të bizneseve, në Gjermani është 15%. Pra nuk është 11 është në Kosovë. 11 është në Kosovë, në Gjermani është 15%. Pra nuk është se është një dallim drastik në mes të një shteti të zhvilluar siç është Gjermania dhe një shteti më pak të zhvilluar siç është Kosova. Tani, globalisht... Dalimi është atje në bizneset më të zhvilluar. Dalimi është se, natyrisht, sektorët kyç në të cilat gratë operojnë në Kosovë, janë 75% e tyre në bizneset mikro, pra që kanë deri në 9 punëtorë, dhe sektorët kryesor janë salonet e undulimit, janë sektori i tekstilit dhe sektori i bujqësisë. Në të tri këto sektore, vlera e shtuar në GDP-në totale nuk është aq e lartë krahasu me shumë sektorë të tjerë të cilët kanë vlerë shumë më të lartë të shtuar e që udhëhiqen nga meshkujt. Me gjithatë, prapë po flasë, e shoh një trend shumë pozitiv të rritjes, sidomos të gjeneratës 20-30 vjeqarë, dhe nga një hulumtim që kam bërë për impaktin e kulturës të gratë ndërmarse, gratë e moshës 40 plus e shojnë vetën si të sakrifikuara për gjeneratat e reja, me qenë se ato janë plotësisht të vedishme që jo të gjithat drejtat kanë qenë për tonë në kohën e duhur, por që ato bëjnë më të mirën e mundshme që vajzat e tyre, nuset, motrat, të gjitha prat, të nivellet të familjes të ndihmohen në çfarëdo forme që është e mundshme dhe të shtyhen që ato të arrijnë qëllimet e tyre.